Për shëndetit të dashur fëmi, ja ku jemi sërish së bashku të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës Shqipe. Sot do të njihemi me shkronjën gjë e madhe e shtypit dhe gjë e vogël e shtypit. Çfarë vëmë re, shkronja gjë është një shkronjë dyshe e përbërë nga shkronja dzë dhe shkronja hë, por kujtes, kur ato janë bashkë, lexohen gjithmonë si një shkronjë e vetme. Gjithashtu, kujdes dhe në shqiptimin e saj. Pra, kur themi shkronjën Z, që mësuam me mësuesin, dhe kur themi G, pra Z, dzidzëllonjë, dhe G, gjagji, ose gjugj, pra kujdes në shqiptimin e saj. Ja, ku kemi dhe këtu tek libri nga figura një fjalë që fillon me shkronjën G, fjala gjaketë. Le të mendojmë dhe ne fjalë të tjera që fillojnë ose të trup kanë shkronjën G. O gjak, patullxhan, panxhar, gjuxh, gjup. E fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë. Mësuesja po lexon pjesën që kemi edhe këtu tek libri. Kjo është gjungla, thot Juliana. Që është gjungla? Pyet Gjimi. Gjungla është një pyll i dendur. Gjunglat janë në vende të nxehta, thot Jenny. Në gjungël ka shumë kafshë të egra, thot Juliana. Po Bubi, pse nuk rri në gjungël? Pyeti Jenny. Bubi është kafshë topiake, përgjigjet Jimmy. Ja ku e kemi dhe tek figura tek libri, pra një gjungël, në gjungël ka kafshë të egra. Le të gjejmë së bashku me mësuesin në pjesën që lexuam fjalë që kanë shkronjën gjë, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën gjë. Kemi fjalën gjungla, Juliana, përsëri gjungla, Jimmy, gjungla, gjunglat, Jenny, gjungël, përsëri fjalën Juliana, gjungël dhe fjalën Jimmy. Pra pam fjalën Juliana, Jimmy dhe Jenny janë shkruar me shkronjë të madhe, pra emrat e fëmijëve, emrat e njerëzve, shkruajnë me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 1, ne do të gjejmë dhe do të rrethojmë shkronjën G, më pas ju do t'i numëroni pra se sa shkronja G do të gjeni, shkronjë G të madhe të shtypit ose G të vogël të shtypit. Mësuesja po i lexon, ju i gjeni dhe e rrethoni. Gjungël, inxhinier, filxhan, gjagja, gjaz, Gjep, Gjam, Gjugj, Gjam, Juliana, Gjimi, Gjaketë, Gjinse, Gjup dhe fjallën Zingjirë. Pra, këtu mësuam dhe shumë fjallë të tjera që kanë shkronjën G. Te kushtrimi 2, do të bëjmë me këtër shenjën tik, çfar shohim tek vizatimi, pra tek ilustrimit e figura këtu tek libri. E të shohim së bashku me mësuesen. Ti marri me radh. Luan, a shohim këtu Luan tek libri. Ja ku e kemi Luanin. Atëherë do ta bëjmë me të shenjën tik. Tigër. A shohim tek figura? Jo, nuk ka. Gjiraf. As gjiraf. Dele. Jo, nuk ka. Gjarpër. Ja ku është gjarpri tek pema. Atëherë ta bëjmë me shenjën tik. Gomar. Mos ta ngatërojmë, këtu është zebra, pra është tjetër kafsh. Papagall. Nuk shohim papagall tek figura. Krokodil. Nuk kemi. Majmun. Pra, ja ku e kemi majmunin. Atëherë dhe këtë me shkronjën tik. Elefant. Ku e shohim elefantin tek figura. Peshkaqen. Nuk shohim tek figura. Dhe flutur. Ja ku e kemi dhe fluturën. Atëherë dhe tek flutura do bëjmë shenjën tik. Mësuesja dhe pjesa e gramatikës po lexoj fjalit pra që i kemi këtu dhe më pas do t'i diskutojmë së bashku. Qeni i kujt është ky? Ky është qeni i Gjenit. Gjaketa e kujt është kjo? Kjo është gjaketa e gjagjajt. Qëfar po mësojmë sot që të bëjmë pyet të pyesim? E të shojmë me kujdes të dy fjalët me ngjyrë të kuqe. I kujt, e kujt.
Gjithmonë përdorim dhe bëjmë pyetje, pra me këtë fjalën i kujt ose e kujt, kur duam të dim se kujt i përket diçka. Por, çfarë vëmë re tjetër? Kujdes pra dhe se si përshtatet me fjalën që ka përpara. Themi qeni i kujt, pra me i, dhe gjaketa e kujt. Pra pse? Sepse qeni është në gjenin mashkullore, atëherë gjithmonë themi qeni i kujt, dhe gjaketa është në gjenin femërore, pra themi gjaketa e kujt. Pra po mësojmë sot e pjesa e gramatikës që të bëjmë pyetje duke përdorur pra edhe këtë fjalën i kujt, e kujt për gjëra që duam të dim pra se kujt i përkasin. Le të ushtrohemi edhe ne të bëjmë pra pyetje përgjigje duke përdorur të fjalën që po mësojmë sot. Gjithmonë kujdes pra të përgjigjemi me fjali të plota që dhe të krijojmë dialog të thjeshtë. I kujt është ky gjup? Ky është gjupi i gjimit. E kujt është kjo mace? Kjo është macja e Gjulianës. Të themi dhe emra të tjerë. Mund të pyesim, e kujt është ky libri? Pra të bëjmë dhe ne pyetje përgjigje. Ky është libri i Ylkës. E kujt është kjo fletorja? Kjo fletorja është e Anës. E kështu me radhë, pra mund të bëjmë dhe ne pyetje përgjigje. Pra sot mësuam që me këtë fjalën i kujt dhe e kujt, gjithashtu pra pam që edhe se si përshtatet me fjalën që ka përpara që pyesim, për gjëra që duam të dim se kujt i përkasin. Tek ushtrimi i 3, plotësojmë shkronjën X dhe më pas lexojmë fjalët. Gjepi i gjimit, gjaketa e gjagjajt, zinxhiri i gjinseve, xhami i dritares, oxhaku i fabrikës dhe panxhari i sheqerit. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen vjershën dhe më pas do ta lexojmë dhe së bashku pra me z të lartë. Gjimi ka një xhep të fshehtë, ku mban xhinglat e tij. Ndonëse i vogël vërtet, ai nxë sa e gjithë shtëpia. Aty gjen bilbila e lapsa, xhama e tapa shishësh, çelsa, gogla e kopsa, zinxhir e fara pishe. Pra, të gjuan vjeshën, gjepi i fshejt i gjinit. Le ta lexojmë së bashku me mësuese me z të lartë, pra kujdes pra tek fjalët që kanë shkronjën x, pra tek shqiptimi. Sepse kur e shqiptojmë drejt, shkruajmë dhe pa gabime fjalët të cilat e kanë shkronjën x. Gjini ka një xhep të fshejt ku mban xhinglat e tij. Ndonse i vogël vërtet, sa shumë gjëra nx ai. Aty gjen bilbila e lapsa, mprehse e tapa shishesh, qelsa, gogla e kopsa, zinxhir e fara pishe. Pra, dhe ju ta lexoni me zë të lartë disa herë, ose ta dëgjoni tek libri digital, pra që të dëgjoni me kujdes pra shqiptimin e fjalëve që kanë shkronjën x. Çfarë mësuam sot? Ne sot mësuam shkronjën X, u njohëm me shkronjën X, çfarë të veçante ka shkronja X? Është shkronjë dyshe, e përbërë nga shkronja Z dhe shkronja H. Kujdes kur janë bashkë, ato gjithmonë lexohet si një shkronjë e vetme, gjithashtu në shqiptimin e saj. Pra tham ndryshimin kur themi xixë, xixëllonj dhe kur themi X, xhup ose xhaxhi. Pra tek shqiptimi. Lexuam fjalë pra që kanë shkronjën x, mësuam dhe shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën x. Te pjesa e gramatikës sot mësuam diçka të re, pra si të pyesim dhe të përdorim të fjalën i kujt, e kujt kur duam të dim se kujt i përket diçka, pra e kujt është gjupi, e kujt është gjaketa, e kështu me radhë të bëjmë edhe ne pyetje përgjigje me fjali të thjeshta për të formuar dialog të thjesht dhe në fund pra u njohëm dhe me vjershën gjepi i fshejt i gjimit. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.